Po immoraliteti me një punojëse me dëshirën e saj, si konsiderohet? A nuk mund të përfshihet ky ose të konsiderohet pra kjo si shfrytëzim i keq? S'pari një immoraliteti qoftë edhe me dëshirën e punojëses, qoftë edhe me, domethënë, joshje nga ana e saj. Është gjunah i madh, është mëkat, është haram. I përmend argument pak më përpara. Pra dikush s'mund thotë që përderisa nuk po e përdhunoj, përderisa nuk po e shantazhoj, përderisa nuk po e shtrëngoj me çfarë do lloj mënyre qoftë, se ka mënyra nga më ndryshme, domethënë të shtrëngimit të një femre në kohën tonë, qoftë sektorin publik edhe privat dhe ekziston, domethënë është një problem, është një fenomen ekzistues. Jo vetëm që kemi dëgjuar në lajme, po edhe në jetën e përditshme përmendin njerëzit diçka të tillë. Pra, dikush mund të thotë përderisa nuk po e shantazhoj, nuk po e ngacmoj, nuk po e shtrëngoj, po ajo me dëshirën e vet kërkon apo të josh, apo e dëshiron diçka të tillë, atëherë thotë çfarë problemi ka? Themi është cënimi i nderit, është krim, është gjunah i madh. Shantazhimi është krim, nuk diskutohet. Ngacmimi seksual është krim. Shtrëngimi i një femre për të bërë immoralitet, në çfarëdo lloj forme qoftë. Trysnia që ushtrohet ndaj saj, presioni, në çfarëdo lloj forme qoftë, është krim, nuk diskutohet. Por jo vetëm kjo, immoraliteti vetvete është haram, është punë e turpshme. Ka pasojë të rënda, në dynjën dhe në ahiret, i përmenda pak më përpara. Sipas ligjit të Allahut është haram. Dhe duhet ta dinë imoralet dhe imoralet, se ka pasojë të rënda. Allahu i lartësuar na ruaj. Allahu i lartësuar na ka krijuar. Ai na ka dhënë jetën, na ka dhënë nderin, na ka dhënë dinjitetin. Ai na i ka dhënë gjitha mirësitë. A nuk është turp para Zotit që dëshirat me i plotësuar në mënyrë të palishme? Do t'i vinë turp robit, do të ketë frikë Zotit. Dhe nëse njëri për shembull joshet nga një femër, imani dhe frika për Zotit duhet ta ndalojë nga kjo punë e turpshme. Siç tha ai besimtari që siç është besimtar të cilin lavdron profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith, një burr që joshet nga një femër e fisme, me pozit dhe e bukur, për immoralitet, për marrëdhënie të palishme, dhe thotë unë kam frikë Zotit. Pa frika nga Allahu, besimi, e ndalon njeriu që ta bëjë punën e turpshme. Kjo ka pasojë të rënda në këtë botë, ka sjell dënim në jetën e varrit, sjell dënim në ahiret. Allahu i lartësuar na ruaj. Gjëra që i përmendëm pak më përpara, pra duhet ta dinë ata që bëjnë diçka të tillë, që kjo ka pasoja. Është gjunah dhe gjunah i madh që shkaktoj. Prishet e një kurore, fëmijë që dalin nga kontrolli. Prishet kurore, prishet familje, çifte që ndahen. Dikush domethënë ka bërë immoralitet. Pra, pasojat e shumë të rënda. Allahu subhanahu wa taala na ruaj.